Të nderuar kolegë, të nderuar zonë kryetar, si raporti i institutit, ne dëgjum, unë mendoj që këto njerëz në atë modestinë vetë, me aq pak instrumenta sa kanë, janë munduar të bëjnë diçka. Mi për raporti i institutit, si thush që për çdo vit duhet jetë një lloj mënyre për të iniciuar një lloj debati për qarkë saj teme të madhe, për cilën sigurisht që nuk vlen këto 5 minutat e mia apo 10 dikujt tjetër, por që duhet jetë në një farë mënyrë, duhet ketë kohën e mjaftueshme. Megjithatë, unë po mundohem të them 2-3 gjëra. Një herë në radhë të parë, ky lloj raporti ta thash nuk mjafton thjesht instituti për të marrë me këtë temë. Instituti ka ngrejtë njësor figurash, sigurisht janë pa fund, mjafton të marrim, si të thush, gjithat e plejat në klerit katolik, për them, mas luftet dhe do të bëshim me qindra libra. Mi po unë gjykoj që kjo është një temë më gjerë, e cila duhet të inkorporohet në të gjithë strukturën politike, shëgjërore, kulturale të Shqipërisë. Dhe me thënë që të bëhet pjesë e një, si të thush, një studimi objektiv për këtë punë, nuk mjafton instituti. Kjo është një temë që duhet hyrë sigurisht në mënyrën e duhur brenda sistemit arsimor, të sistemit edukimit. Brezat e ri duhet kenë një memorie, duhet dinë çfarë ka ndodhur me Shqipërinë, për t'i dhënë. E dyta, brenda sistemit kulturës vetë, e cila ka qenë kurbuar në një krah caktuar dhe sigurisht as sot nuk e ka marrë atë drejt peshimin e vetë. Për Akademinë e Shkencave, për historinë e Shqipërisë, këtu ka debate sot, po bëhet, do rishkruhet historia e Shqipërisë, do ta shikojmë në çfarë vendi ndodhen, jo thjesht personazhet më, po epokat e Shqipërisë, njerëzit e caktuar, rrethana e caktuar, duke filluar që nga ajo e luftës, që vazhdojmë kemi një koncept, kush ishin ato patriotët, kush ishin tradhtarët. Po të vazhdojmë me këtë lloj logjike, do të mbushim Shqipërinë me tradhtarë, sigurisht që njerëzit kanë pas mirat, ante ndriçuara të vetat, kanë pas ante errët, ante zeza të vetat. Si çdo njeri që ka dhënë vend në historinë një vendi. E gjithë kjo do rivlerësuar. Raporti i shoqërisë me të kaluamën duhet jetë një raport kritike. E pranojmë ne të kaluamën, se sot ka ardhë një ditë që një pjesë e njerëzve nga që e kanë harruar atë kohë, thonë, ashtu ishte koha, ashtu ishin ligjet. Mi po, a kemi një sens autokritike, që kemi dhe ne në shpinë një pjesë të atësitë, më kati po e qujmë, të ati faja, a jemi në gjëndje të reflektojmë brënda shëgjërisë tonë, se një shëgjëri e cilën nuk shikon nga e kaluar e vetë, nuk ka një raport objektiv me të kaluar e vetë. Me pak fjalë, detyrimi këtu nuk është thjesht për të kujtu disa personazhe ose disa rrethana, për t'i bërë qefin, për t'i ngrit disa njerëz që kanë vujt ma shumë se tjerët. Nuk është ky qëllimi, as i instituteve, as i përqasjes që duhet kemi ne me këtë lloj teme. Qëllimi final duhet jemi që ne të ngrejmë një raport objektiv me të kaluamën tonë, që të shikojmë nga ardhmja. E kalumja jonë, fatkeqësisht, ka qenë shpeshherë, e turbulluar, e zezë, e mbushur me dhunë. A do të pranojmë ne, apo do themi gjithë jetën që ashtu ishte koha, ashtu ishte, se kjo punë nuk mbaron në erë, sepse vetëm ditën që do të kuptojnë që kemi kalu një kohë të keqe, mund të pregatisim e mund të korrigjojmë gabimet për kohën që vjenë. Qofë se gjithë se kush këtë temë do të shikoj nga pozicioni i familjet vetë, që ne kemi vujt, ato tjere s'kam vujt, ne kemi qenë privilegjum, kjo del që jemi shqiptar të kulluar, nuk jemi në gjëndje të abstragojmë. Historia nuk bëhet thjesht me familje. Historia shumatore e shoqërisë, e një mi me mira rrethanave të ndryshme, të cilët vetëm mendje të këthjelluara, si të thush, e bëjnë objektive. Prandaj unë do ju thoj edhe një herë, këto janë punë vete, ato që do paguen parat për të përndjekurit e që i dëdhën bështetja, i dëdhën një hapsir e privilegjumë në disa fusha, kjo është një qështë tjetër një s'ka të bëjmë e këtë institut. Këtu tema është, të thash, është më gjërë, është politike, është kulturale, është historike.
a është në gjendje institucionet e Shqipërisë ta përballojnë me mendje të qartë këtë punë, apo institucionet e Shqipërisë akoma janë pjesë e paragjykimit të historisë vjetër që ndanë Shqipërinë në të majtën, në të djathtën, në ato që në tradhtarët, në luftëtarët. A jemi në gjendje të shikojmë nga e kalumja jonë thellësisht me gjatë të ftohtësi për të rindërtu të ardhmen më të qetë, më të mirë dhe më logjike për breza të tjerë. Unë mendoj që kjo është institutin këtë gjë, është një gjë e vogël, me thënë drejtë. Se me këtë duhet të angazhohet e gjithë infrastruktura kulturale e politike e Shqipërisë. Unë i falenderoj atë njerëz për ai sa kanë bërë, me thënë drejtë. Po kjo është, duhet jetë fillimi një reflektimi me gjithmend të thellë politik, po kultural më radhë parë. Çështjet financiare, problemet tjera, t'ja delegojmë institucioneve tjera, sepse janë dy tema krejt të ndryshme. Këto nuk janë gjynafqarët lypsit që përpresin këtë dera ministrisë me marrë ca pare. Mënyrë individuale, dikush mund ta ketë këtë mendje, thotë që parallis këto fjalë për historinë, për kulturën, ne na duhen ca para. Atyre mund t'i duhen ca para një pjesët atyre. Ne këtu na duhet një përqasje tjetër me të kaluën tonë. Kjo është e rëndësishme. Kjo është e kuptojmë. Faleminderit.